Përshëndetje, jam Agnesa Vuthaj, mis Kosova dhe mis Albania, tashmë një supermarkete e re me linjën time të çantave dhe këpucëve. Jam e lumtur që një çantë nga linja ime do të jetë pjesë e ankandit për të ndihmuar fondin e fëmijëve shqiptar me autizëm në mbrëmjen e Albanian American Success Stories në New York. Bëheni pjesë e këtij eventi dhe projekti që tregon historitë e suksesit shqiptaro-amerikan për të frymëzuar dhe promovuar bashkëpunimin dhe shpirtin supermarkës. Shihemi në New York me 25 tetor në Battery Gardens.